Pas djash videsh burgish Ministri Transportit dhe Lidhjeve Mile Janakies ki ka dal në liri, i akuzuar në më shumë raset të ish PSP-s dhe i dënuar për rastet Titanic shkallës Spanjole dhe 27 prili, Janakies ki përfundoj dënimin me burg dhe doli në liri, që nga viti 2018 i ka qenë në burg dhe në burg shtëpjak, vitin e kaluar fillimisht ishte në Idrizove më pas në Shutk, kurse në mars të këti viti gjykata e apelit për rastin Titanic, Janakies ki në liroj me kusht, përshkak se përndiqeshte për disa procese gjyqësore, ai çdo ditë i shoqëruar nga policia dërgoheshte në gjykatë dhe më pas ktheheshte në burg. Pas arratisjes së ish kryeministrit Nikola Gruevskit, Janakies ki përfundoi në paraburgim. Paraburgimin e tij gjykata evropiane e vlerësoi si të paligjshëm. Gjykata evropiane për liritë dhe të drejtat e njeriut vitin e kaluar e publikoi vendimin sipas të cilit masa e paraburgimit për rastet gjyqësore 27 prillit dhe shkallës spanjolle kundër ish ministrit të transportit dhe lidhjeve Mile Janakieskit, ati ishte shkelur e drejta e nenit 5 të konventës europiane për të drejtat e njeriut. Si pas vendimit, shteti duhet i paguaj Janakieskit dëm shpërblim prej gjithsej 6.100 eurosh, prej të cilave 3.900 për dëm shpërblim jo material dhe 2.200 euro për shpenzime. Ndërkohë, ndryshimet e kodit penale shpëtuan Janakieskin nga përndjekja e mëtejshme në rastet toplik dhe talir për shkak të vjetërsimit të rasteve.